Emisionin Drive Zone, këtë shtunju sjelim garën e ndura që umbajt në Suharek, si shkoj gjithçka dhe kush doli fituese kuptoni për mesorios. Në rubrikën Autotregu prezentojmë veturën Ferrari 296 GTB që ka çmimin gjysmë milioni euro. Për këto dhe storjet e tjera, në ndeqni të shtunën nga ora 17 në Klan Kosova. Drive Zone.